E shikoj shumë të ndërlikuar, por brenda parashikime, më thënë, që në kohën e marveshje sorit, u folë që prapë do kishtë një ngërsh tjetër dhe kënë ngërsh ndolli. Marveshje e orin në një farë mënyrë nuk duket si kur zgjidhi diçka. Jo, është futur në ulli. Është futur në ulli dhe pikërisht referencat e nenit shtat, ato janë që kanë ngritur turbulencat, prapë, indirekt. Ju e dini që këto ditë mbaron afati i kohës së shkurtër të zbatimit të marrëveshjes sorit. Besoj zoti Bytyçi u shpjegoi shumë mirë përpara me dhe pas një muaji gjys mbaron pjesa afatqate e marrëveshjes sorit, ku të dyja palët do vendosen përball donatorëve. Donatorëve që do japin në këtë moment dhe donatorëve më përpara. Dhe ky është momenti të vërtetës për të dyja palët. Duket që Serbët po e mbajnë peng dhe gjithmonë mundohen ta peshkojnë Kosovën. Është pak ambigue rasti zotit Kurti. Pse? Ka gjetur kundërshti shumë të madhe dhe në Serbi, ku zotit Vučić i kujtohet që ky ngërç është bërë thjesht në marrëveshje me zotin Kurti. Kuptohet, unë s'dua ta besoj këtë. Po ka një element që duket si rastësor. Ditën kur kanë filluar, kur duhet inaugurohen katër kryetarët tanë, shumica serbëve të Kosovës kanë qenë në Beograd. Për shkak se zoti Vučić që e dini donte të bënte antimitingjet e mëdha, është një populist jashtëzakonisht i frikshëm për Ballkanin, për shembujt, për autokracinë, për naracionin. Sepse një njerëz që ka ardhur, që ka të background, të jetë në këtë moment interlokutori bashkimit Europian, ky është shqetësues. Dhe zoti Kurti e shfrytëzoi mundësinë për të shkuar. Këtu ka të drejtë opozita, sepse PDK-ja ka dy antarë, më falni, dy kryetarë, dhe përveç kësaj, gjatë gjithë kohës PDK-ja është përfaqësuar në pushtetin lokal në veri. Dhe zoti Kurti, po dhe partit, dhe ne ndoqëm, më merdi mirë që ve kishtë marë gamën shumë të madhe të njerëzve, ka ardhur momenti që duhet përcaktojnë, sidomos në këto raste, vijat e kuqe.